Receta që sot do të ndaj me ju të dashur miq është receta e tavës së kosit e trashëguar nga gjyshja ime dhe me të vërtet del tepër e shijshme dhe ke qef ta hash. Është aq e lehtë në përgatitje sa çdo kush mund ta bëj. Receta tradicionale bëhet me mish qingji, por unë vendosa ta bëj me mish viçi dhe mora mishin e viçit, e skuqa me pak gjalp si fillim në një tenxhere me presion që të zihet dhe më shpejt. I hodha disa thelbinj hutur sepse kjo i jep dhe më shumë shije. I shtova kripën, ujin, rigon dhe piper. Uji nuk duhet i hedhim shumë te kjo tenxheria me presion sepse nuk e shtërron ujin dhe uji na duhet më i përqendruar, kështu që unë i hodha derisa u mbulua mishi. Ndërkohë që mishi po zihet, unë mora një tazë dhe thyva 3 kokra vezë. Vezët do ishte mirë të ishin fshati, por dhe dyqani nuk ka problem. Mora një lugë të mbushur plot me niseshte dhe një lugë të mbushur plot me miell dhe i sita tek veza. I përziej me një tel kuzhine që mos të ketë kokriza mielli dhe të na bëhet një mas homogjene. Më pas mora kosin që e kisha zënë vet, kos shtëpie, dhe këtu po i hiqa ajkën sepse unë e ruaj ajkën për të bërë gjalpin më pas. Tek vezët dhe mielli do shtojmë kosin. Unë i shtova shumë kos sepse gjatë pjekjes kjo tavë shtëron dhe nuk ngel shumë për personat që jemi në familje. Kështu që unë e mbusha këtë tasin plot. Një trik që kosi mos na bëhet si hir gjatë pjekjes në furr, duhet që më përpara ta zihem këtë masën që krijuam tani në një tenxhere. Unë e bëra me një tel kuzhine, duke e rrahur mirë për të shmangur ato kokrizat dhe tashmë mishi ishte gati. Tek lëngu i mishit e shohim se sa i mirë që na është bërë. Unë e kullova si fillim dhe e vendosa përsëri që të ziej, duke vendosur orizin aty për ta zier pak. Të jep lëngu dhe një trashje. Mora këtë tavën e dhehut dhe e ngrofa si fillim tek furra dhe më pas i hodha masën që kemi me mishin dhe orizin dhe lëngun që na kishte mbetur pak nga mishi. Dhe si përfundim shtuam masën e vezëve, miellit dhe kosit duke e përzier me njëra tjetrën. Mos u shqetësoni sepse do duket si një masë e lëngshme, por gjatë pjekjes në furr ajo do të trashet. Në sipërfaqe të tavës unë vendosa gjalp duke e shtypur kështu sa më të vogla, sepse kjo do i japi një shije dhe aromë më të mirë dhe një pamje më të bukur tavës son. Unë e bëra kështu, ju mund ta bëni edhe me vaj ulliri, nuk ka problem. E vendosim më pas tavën në furrën e para ngrohur me rreth 220 gradë. Kjo tavë do pak nxehtësi që të piqet mirë dhe ja ku ka marrë një faqe të artë dhe bizon, ka një shije fantastike. Ky është nga ato gatimet tradicionale që unë e kam shumë qef. Mund ta përgatisni gjithashtu dhe me mish pule, mish keqi, por më e shijshme dhe tradicionale e recetës është me mish qingji. Kjo recetë shkon shumë dhe me një sallatë jeshile, kështu që ju bëftë mirë nëse e provoni. Mos hezitoni ta provoni sepse ju merr shumë pak kohë për ta përgatitur dhe ju nderon me familjarët sepse të gjithë do të kënaqen. Ju falenderoj shumë për suportin, më ndihmoni me një subscribe dhe like ose ndonjë koment duke më sugjeruar se çfarë doni që unë të sjell me video në gatimet e radhës.